duke filluar nga 2004, kemi nisë me një padi civile, e cila ka kaluar prej 13 vjetësh, e përshtjellën nga gjyqtarë të ndryshëm, bas interesa politike apo ekonomike, e kanë rikthyer të çështje në gjykatën e apelit Shkodër për rigjikim. Këtu ka 6 vjet që nuk punohet. Për arsye se në 23 pari 2012 është gjarë urdhi 138 për pezullimin e aktivitetit. Prishet jeta, nuk ka asnjë dhëratie, nuk ka asnjë lloj qetësie, pra shkurtimisht me pak fjalë, këtu nuk jetohet. Ka shkaktuar dëmet e jashtëzakonshme. Për arsye se investimi, kur është mbyllë, ka arritë vlerë 1 milion dollarë. Kërkoj një moment të më parë që të shpoqizohen këta akte, të shemë të ndërtesa dhe të kthehet në truall si që ka kënë tokë bujqësore, ashtu si që kërkon ligji. Duhet të jetë sa më të shkurt, në dhënien e vendimit. Kush paraqet fakte prova, ai duhet të jetë fitues i gjyqit.